Përshëndetje klasa e 8, tema mësimore duani dhe shëndeti. Po ju le për pak qaste të shikoni disa foto të cilat tregojnë qartë dëmet që sjell duani në organizëm. Situata e të nxënit. Rëndësia e ndërgjegjësimit për efektet negative të duhanit. Rezultatet e të nxënit kompetencave të fushës sipas temës mësimore. Të listoni efektet negative të duhanit në organizëm, të analizoni dëmin që shkakton duhani në mushkëri, në tru e në zemër, të argumentoni pse moshat e vogla janë më të rrezikuara nga tymi i duhanit. Fjalët kyçe: duhan, monoksid karboni, katran, nikotin. Parashikimi i situatës. Nëpërmjet prezantimit të fotove, të videove, por edhe të pamjeve që ju keni parasysh, do diskutojmë mbi dëmet që shkakton pirja e duhanit në organizëm. Disa nga veprimet në situatë. Një shkrim të shpejt në lidhje me efektet negative të duhanit, sidomos në mjediset e mbyllura, pasojat në organizëm, mënyra e përhapjes së tymit të duhanit, dhe këtu ju rikujtoj edhe njerë një orit që kemi marë në lidhje me difuzionin, përvoja e familjarve, kostëm e një pakete. Ushtri. Sa ne kargjojnë në një muaj, po në një dit, duke bler vetëm një paket cigare, në dit e cila kushton 250 lek? Flasim për duani. Duani është një bim që i përket familje solanace. Në gjuhën shkencore njihet si tabako. Disa kuriozitete. Mbi 80% e përdoruesve të duanit e kanë filluar atë para moshës 18 vjeçare për arsye nga më të ndryshme. Për të bërë si të tjerët, në pamundësi për të rezistuar tundimit, për të luftuar stresin, apo edhe nga shembujt negativ në familje. Çfarë është duani? Një vrasës i ngadalshëm. Kudo që të shkojmë, kudo që të jemi, duani është bërë prezent i pranishëm në shoqërinë tonë. Ai është një shok i keq, i bezdisëm, por mbi të gjitha i rrezikshëm. Jo rallë ndodh me ata që shkojnë në punë ta fillojnë ditën e tyre me kafe, me cigare dhe me një pije alkolike. Njerëz të punosuar ose jo, të vjetër ose të rinj mbushin lokalet, ndërkohë që duani është shoqëruesi i përhershëm i tyre. Dhe ç'është më e keqja, deri dje këto dy vese ishin përgjithsisht pronë meshkujve, por që pas viteve 90 përdorimi i alkoolit te duhanit nga femrat filloi të rritej në mënyrë të frikshme. Sa sot në vendin tonë ashtu edhe në botë statistikat flasin për një barazi të përdorimit midis dy gjinive. Po ti pyesësh njerëzit për dëmet që sjellin këto dy vese, pra pirja e duhanit dhe alkoolit, në përgjithësi ato të përgjigjen se i din dëmet, por prapë vazhdojnë të pinë duhan dhe alkool. Lexoj disa fakte nga Organizata Botërore e Shëndetësisë në lidhje me duhanin. 4.2 milion njerëz në vit vdesin para kohës i rezultati pirjes së duhanit. Duhani vret gjysmën e njerëzve që e pinë atë rregullisht. Duhani vret më shumë njerëz se sa droga, aksidentet dhe sida të marra së bashku. Mbi 80% e të gjitha llojeve të kancerit të mushkërive prekin ata që pinë duhan. Diabetikët që pinë duhan kërkojnë rreth 20% më shumë insulinë se sa diabetikët që nuk e pinë atë. Edhe njerë, si që e thamë më lartë, 80% e tyre e ka nisur duanin para moshës 18 vjeçare. Disa nga shkaqet. Njerëzit që nuk e pinë duanin mund të sëmuren nëse qëndrojnë në mjedise ku pije duan, më të rrezikuarit ndër këta janë fëmijët. Pasojat, pirja e duanit dëmton formën fizike të njeriut, funksionin e zemrës, të mushkrive dhe të trurit. Cilat janë dëmet që sjell duani? Duani gjatë djegës shliron mbi 4 milen, duke filluar që nga nikotina dhe monoksidi karbonit dhe deri tek përbërjet si benzopireni, kobalti radioaktiv që janë ndër shkaktarat e kancerit të mushkrive. Çfarë përmban një cigare? Duani përmban qindra kimikate nga të cilat dhjetra janë të dëmshme dhe përgjegjëse për shkaktimin e kancerit të mushkrive. Një cigare përmban nikotin e cila krijon edhe varësi, ajo ngushton enët e gjakut. Katran, një substancë me ngjyrë kafe, 70% e katranit depozitohet në mushkëri dhe dëmton në rend rrugët e frymarrjes, duke ulur aftësinë e vet pastrimit. Ky formohet gjatë pirjes së duanit, shkakton kancer në mushkëri dhe në stomak.
monoksid karboni, i cili është një gaz elmues pa ngjyrë, pa erë, që të bën apatik dhe të ndihesh i lodhur. Pasi ai lidhet me hemoglobinën e gjakut dhe ajo transporton monoksid karboni në vend të oksigjenit. Monoksidi karbonit është helmues për organizmin. Fërmizat janë grimë tablozit që dëmtojnë alveolat e mushkërisë duke vështirësuar kalimin e oksigjenit në gjak. Përveç këtyre përbërësve kryesor, duani përmban dhe kimikate të tjera si arsenik, metanol, amoniak, aceton, naftalin. Shikojmë përbërësit që ta mësi për të tek një cikare. Atere, punë e pavarur, shkruaj emrat e lëndve që përmban duhani, pra të lëndve që ne përmëndëm më lartë. Duani shkakton dëmtim në mushkëri, duke u bërë shkaki i sëmundjeve kronike dhe kancerit të mushkërive, probleme kardiovaskulare, shkatrim të pariparueshëm të trurit dhe aftësive njohëse tek njeriu, dëmtime në organet të tjera, duke dëmtuar gojën, laringun, ezofagun, mëlçin, pankreasin. Ulje të aftësive riproduese të meshkujt dhe të femrat, duke rritur mundësinë e prekjes së femrave nga kanceri i gjirit, pirja e duanit dhe tensioni i lartë shtojnë rrezikun e sklerozës. Duani përveç këtyre është një faktor rreziku për zhvillimin e diabetit në moshat hershme. Pyetje formuese. Shumica e sportistëve nuk e pin duanin. Mund të ma shpjegoni arsyen? Duhet i themi jo duanit të gjithë. Përse? Që të jetojmë më gjatë, që të ulim mundësinë e kancerit apo atakut kardiak, që të keni një pamje më të freskët, që të mos dëmtojmë personat rreth nesh, që të kemi një shtazani të shëndetshme dhe të lindni foshnjë të shëndetshme. Mos harroni, duani është një shok i keq dhe i rrezikshëm. A mund të ndalohet pirja e duhanit? Merrni pjesë dhe ju në plotësimin e këtij pyetësori. Nëse po, vendosni argumentat tuaja tek pjesa e po, dhe nëse jo, vendosni argumentat tuaj në pjesën që shkruhet jo. Disa këshilla nga specialistët për ta lënë duanin. Besoni në vetvete dhe në suksesin tuaj. Lexoni materiale serioze që të mësoni dëmet e cigares, qëndroni larg mjedisit ku pije duan, pranë vetes mos mbani sende që ju kujtojnë cigaren, rrini me njerëz të cilët ashtu si ju po përpiqen ta lënë cigaren, qëndroni larg pijes së kafes dhe çajit, të cilët mund t'ju nxitin për të pirë duan. Mjaft me duanin, lërini atë që të shpëtoni jetën. Atyre, ajri pastër është shumë i rëndësishëm për një mushkëri të shëndetshme, ushtrimet fizike, shëtitjet e natyrë, vrapimi, janë dobi pruse për shëndetin. Shmangje e duanpirjes aktive dhe pasive është shumë e rëndësishme për të shmangur sëmundje si bronkitin kronik, kancerin pulmonar, ulçerat në stomak, astmën bronkiale. Cilët janë më të dëmtuarit dhe më të rrezikuarit nga duani? Janë gjithmonë të vegjlit. Ata rrin pranë prindërve të tyre, pranë gjyshërve të tyre, dhe në këtë mënyrë marrin një pjesë të madhe dhe të konsiderueshme të tymit të duanit. Punë e pavarur. Pse të vegjlit janë më të rrezikuar se të rriturit, krahaso duanpirjen pasive me duanpirjen aktive. Turi galeris tani. Plotësoni një poster me të gjitha informacionet e mësipërme, por dhe me informacionet të tjera në lidhje me dëmet që shkakton duani në organizëm. Vlerësimi situatës. Situata i quhet e realizuar kur ju keni grumbulluar informacion të nevojshëm për hartimin e posterit, ju keni përgjigjen pyetjeve mbi baza shkencore dhe mbani qëndrimin e dur mbi problemin. Atëre, të gjithë do të ndesheni me shok dhe me miq të cilët do t'ju ofrojnë cigare. Gjithsesi, ju kur nuk do t'a pranoni atë. Bani parasysh gjithmonë faktin që duani është një shok i bezdisshëm, por edhe i rrezikshëm. Ju falenderoj, klasa e 8.